nashta njëri prej momenteve të lumtura të jetës time kish pas më kon me shku në haxh, se realisht në fe gjitha janë të lejume, ka shumë pak sene. Çato që janë ndaluar janë cekta, për ndryshe gjithçka tjetër është e lejuar. Paragjykime ka sa për show, interesant kur e ngacmon në pikën e dobët të shumicës, që në këtë rast është feja, për që ata edhe bën virale deklaratat të çuditshme për Palestinën. Inshallah Zoti i ndihmon. S'është problemi veç aty. Është problemi tek këtë bota, qoftë dikush që hesht, qoftë dikush që ndihmon palës të agresorë Izraelit në këtë rast, si shtet terrorist. E kështu. Si e? Mirë, Si faleminderit. Mirë. Ka para vini? Prej shtimës. Shtimës. Çu e kanë shtimin? Mirë, s'është keq. Ju punoni, studioni për mësim? Po, edhe studioj edhe punoj të dy. Shumë. Çka studioni? Jam në fakultet të arteve, skenor të filmit. Është person kogja me privilegj, po që unë e di këta më duket prire këta me artë që mirën prej moshës rinore, veçdi i kanë ato që kanë dëshirë me zgjedhje këtë profesion. Që është zgjodha? Po, se di këto. Kam përshtypjen që në Kosovë aksidentalisht studiojmë, secili. S'është që ka ndonjë farë prirje diçka më herët, nëse dikush studion mjeksi, është për shkak të paradësve ty, ose çka po di. Ma shumë është diçka aksidentale se sa një përzgjedhje kështu me vedijet plotë, se nëse. A nëse shumica me imponim i zgjidhin profesionin ndoshta? Po, jo me imponim, po aksidentalisht, domethënë gati në një rastësore. Pa keq, po ndoshta edhe çështë duhet me funksionu, nuk e di. A ke dëgjuar për faqe tonë histori të jetës për portalin tonë? Histori të jetës, është faqja Mikrofonin e njofta. E njoftë, gazetarin? Zonin po. Të rrëfejnë histori të ndryshme nga jeta. Një moment që shumica domethënë për ty se ka lidhur qoftë i bukur, interesant nga jeta. Çka të marrë sot, çka interesant nga jeta? Qoftë në moment lumtur, me sukses të ndin, që ke arrit, apo në një moment që ke pas pak më ndryshe. Sen shumë trollë jenë të lyp. Të lash me gjithë. Jo, po, të gjithë kemi nga një moment, nga një sekundë nga jeta. Për shembull, momentin më të mirë të jetës tonë, që unë po ta ndihmoj pak. Halo s'ka ardhur. As ka ardhur. Jo. Halo s'ka ardhur në pritje. Po më duket për fate kjo fjalën, a? Jo, më është veç një aspekt i jetës, po jo, kështu si di, pres nashta në të ardhmen. Nashta një prej momenteve të lumtura të jetës time kish pas më kon me shku në haxh. Po, diçka që s'ka ndodhur hala, me vizitu vendet e shenjta. Përveç Qabës, për mua është edhe Mesjidul Aksaja. A duhet çdo musliman ta vizitojë? Që kemë obligim? Kush mundet po? Po disa gjendje, domethënë se kanë ekonomike të mira. Jo, sigurisht ajo është. Masanej varet prej statusit ekonomik, prej të mira materiale që i posedojmë, po kjo është një mënyrë më na tregon neve që me punu, që me i borenet, që me i vizitu qoftë Qabën, qoftë xhamin e shenjtë në Jeruzalem, Palestinë, e kështu. Që sa e praktikues në palitet, se duket jeta më kështu, në bazë që e përmendë dhe haxhin këto. Po në familjarisht prej 2019-s. Çka ka ndaluar për atë ty përmes me praktikum, më thënë, çka e ndaluar fe? Çka e po, çka është ndaluar në fe? Për shkakun që dënia domethënë e vjen sot. Pyetja është e mirë, se realisht në fe gjitha janë të lejume, ka shumë pak sene. Çato që janë ndaluar janë cekta, për ndryshe gjithçka tjetër është e lejuar, po ndalesa më e madhe që e kanë muslimanët, qoftë praktikant, qoftë jo praktikant, është mos më nol, me punu. Na jena këti shumë teorik, të janë pej vetës, dhe më thonë sërë që punojmë, sërë që nuk na i fali Zoti. Nuk na i fali Zoti, me na i dhanë gjithë këto të mira, dhe mos me punu, mos me ka njerëz të aftë, mos me qu venin tonë përpara. Se ka shumë paragjykime të feja kohë të fundit, po është bërë një rëmuje madhe shumë. Paragjykime ka sa për show, po në esencë s'është janë diçka më shumë se sa për te viralitetit. S'ka diçka tjetër. Nëjna popull musliman. Është interesant kur e ngacmon në pikën e dobët të shumicës, që në këtë rast është feja, për që ata edhe bën virale deklaratat të çuditshme, çka po di, po
kjo është vetëm për shkak që na vjen interesant, po ju nuk është shiko diçka më në esencë, nuk është shiko ndaj farë. Çfarë ka bërë me mësu nga jeta, domethënë pak ti kur tash je i kyçëm, domethënë për instame, edhe ty si person, çfarë ka bërë domethënë me kuptu jetën më ndryshe ose me ditë ato të mirat edhe të këqijat që ka për jetë. Po çun në fenë islamën vetë jam lindë e rrit, po tek mas një kohë vjen njëri pse është e rëndësishme feja, domethënë ju kur ndodh edhe një farë leximi minimal edhe një farë pjekurie kështu në jetë edhe masanej fillon e kupton që domethënë Islami ose Kurani nuk është libër për mu lexu. Po është elementi ky që ti është me praktiku, me vendos në jetë, qoftë në ekonomi, qoftë në bujqësi, qoftë në shtet, qoftë gjithka. Këta e kam kuptu, po fatkeqësisht alo është veç në nivel të kuptumit, s'është alo diçka e përkthime në vepre mëse në sen. Për tek kësaj të gjithë i tregohet që çka jemi musliman, i tregon një ditë përballjes që kemi, do thënë përballjen më të madhe, do thënë në botën tjetër, është fjala për ditën e gjykimit. Sa i frikohesh? Paj, normal se është prej e ka përmendë edhe Zotin Kur'an që është një ditë që për një me do të më shqetësu fërta se kena më llogarit edhe shqyqër që kena më llogarit se për në ryshe nuk kanë farë arsye mos me qenë kriminal në këtë dynja nëse nuk ekziston një farë llogarie në dynja tjetër normal i friksohem për ata në ashtë edhe hina njerëz jo shumë të këqij. Këtë fund të atë lutje që ti i praktikon pas shpesh ti? Ka lutet më shumë? Që një mbi 2 vjetë për Palestinën. Inshallah Zoti i man. Edhe pjesën tjetër dynjas inshallah na kthjell se nuk është veç s'është problemi veç aty. Është problemi tek këtë bota, qoftë dikush që hesht, qoftë dikush që një man palës të agresore të Izraelit në këtë rast, si shtet terrorist, e kështu. Këtë fund më do një mesazh për që të ndjekësit tanë të historitë jetës shumë që i kemi, një mesazh që ka të bëjë me jetën, që ndoshta do të motivon, që ndoshta do t'i shërbej shumë të rive. Mesazhin e kisha preferuar me lexu kogja shumë, po me lexu pralla. Se janë prej më të mira që mund me mësu njërin. Domethënë, sado që t'ingllojnë diçka fiktive, diçka shumë, hajtë se s'ka ndodhur se diçka, po mësimet e tyre janë shumë të mira. Qoftë vëllezërve Grimm, qoftë Christian Andersenit, qoftë edhe prallat e Ninjen i Nedve, prallat arabe. Kështu që lexoni se tani kam marrë një moment ku keni me vrejt që çaj lexim s'është veç i kot, nuk është veç në nivel të dijes, po kam marrë puna që do të me vendos në praktikë edhe kemi përfitu prej saj. Po për jetën fundi që ka një mesazh të jetës na jepni më prej saj. Jam shumë i ri me fol për këtë. Po që je përgatitur dukesh. Jo. Ko. Pres ma bo këtë pyetje mas një kohë kur kam që me thonë, po për momentin. Sigurisht do takojmë ty, të urojmë më të mira, sukseset mos të ndalësh. Faleminderit shumë, kalofshi. Faleminderit shumë.